Jemi takuar sërish së bashku me të dashur në këtë bisedë të fundit për të mbyllur dhe sezonin e programit Mëngjesi Juaj këtu në Planet Televizion, në bisedën e fundit dhe me të ftuarën e fundit. Në fakt në të gjithë këtë sezon të emisionit Mëngjesi Juaj, një nga aristitë që ne kemi sjell, një nga veçantitë dhe nga përkushtimet tona më të mëdha ka qenë cikli i dokumentarëve Firmëtarët, ku ne kemi pasqyruar të gjitha intervistat e realizuara me studiues, me koleksionistë që i kanë dhënë një vëmendje mjaft të madhe në 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, por mbi të gjitha edhe me familjarët e firmëtarëve. Nuk ka qenë lehtë të kontaktosh ata, madje disa për i tyre ende nuk kemi arritur t'i kontaktojmë, për ndërta ne kemi patur njërën që ka hapur si parin, Ariana Vlorën, ose me mbiemrin e bashkëshortit të saj, Ariana Shkurti. Mirëmëngjes dhe mirë se ka ardhur. Mirëmëngjes, faleminderit juve. Kënaqësi. Ariana në fakt është pastarësja e një familje shumë të rëndësishme në Shqipëri, Ismail Bey Vlorës, ose Ismail Qemalit, ashtu siç e njeh e gjithë Shqipëria. E në fakt Ariana, jam me sigur që mbani mbi vete, mbi shpalla, një peshë të madhe, një rëndësi të madhe që ju ka dhënë ky mbiemër. Është një, për mua është një kënaqësi e madhe, është një krenari, sepse është një figurë dhe jo vetëm figura e tij, figura e tij është jo vetëm e jona, por është e gjithë Shqipërisë, dhe nuk është dhe vetëm ai, se kanë qenë shumë figura të tjera që Shqipëria ka nxjerr gjithmonë, domethënë ka qenë gjithmonë prodhuese e figurave dhe burrave të tillë. Vërtet unë jam ndiem krenare edhe për vetë personin e tij, që atë që kishte qëllim në jetë e arriti, sepse kishte trashëgim dhe nga familja që Shqipërisë t'ia jepte këtë liri, këtë pavarësi. Këtë pavarësi, domethënë ishte një familje që e kishte në traditën e saj çështjen shqiptare. Kanë kaluar 100 vjet nga shpallja e pavarësisë së Shqipërisë. Shqipëria është e lirë dhe e pavarur. Tani a ndjeni ju më tepër, familja juaj, të afërmit tuaj, rrethi juaj, a ndjeni më tepër rëndësinë edhe kontributin që ka dhënë Ismail Qemali duke marrë dhe shpërblimin e dur? Sepse është ajo që tham pak më parë, jo vetëm për ju, por për një popull të tërë, për një kombë të tërë. Tani unë nuk dua faktikisht të flas gjëra negative. M'pëlqejnë shumë. Sot është një ditë ku duhet të nervizojmë vetëm të bukurat. Vetëm të bukurat. Kemi shumë gjëra që nuk i kemi marrë ashtu siç duam ne. Po mos i themi këto. Faktikisht për shembull e fundit është që ne jemi kënaqur shumë edhe jemi mbushur, paktën një u arrit diçka. Ishte dekorimi i 40 firmëtarëve. Në fakt, unë doja të ndalesha pak më tej tek dekorimi i 40 firmëtarëve, një dekorim i veçantë, specifik që është dhënë për Ismail Bey Vlorën, Ismail Qemalin dhe pasardhësit e tij. Unë doja ta prek pak më tej këtë, por dua të shikoj me kujdes atë që thatë pak më parë. Jo plotësisht të kënaqur. Mund të më thoni pak ku është qefmbetja juaj ose ku është ajo? Për rastin konkret. Atje ku ju keni ndjerë. Për rastin konkret, tani neve do më kohë të flasë, kohë të bëjmë orat, pavarësisht se kam dhe një moshë që dhe mund të them diçka më... Kam dhe një moshë, domethënë kam dhe një traditë familjare që më takon dhe të them diçka si... Jo si këshill më shumë, se sa si konstatim. Shoqëria jo në edhim se qa probleme shka, jemi në tranzicion vërtet, është, nuk është e letë. Domethënë, Shqipëria gjithmoni ka pasur këto probleme dhe avasharash do stabilizohen, besoj. Por? Nuk më pëlqeu faktikisht, do të them nuk më pëlqeu. Nuk u bën një organizim siç e meritonin. Të gjitha janë ata burra që ne na kanë dhënë shtetin ton, që ne kemi një shtet. Janë 40 burra që lanë çdo gjë të tyre. Nuk pyet, në dhan çdo gjë që kishin të shtrenjt, nuk i vonë fare në logari. Çfarë mungoi këtij organizimi, Ariana, në vështrimin tuaj? E thash edhe një herë, domethënë siç bëhen, unë s'dua ta them shprehjen e dënojtë të tjerë, të shprehen si në Shqipëri, e dënoj shumë, nuk e dua këtë shprehje, por faktikisht kjo është pak që bëhen gjërat çik si me rëmuja, bëhen në momentin e fundit, ai kemi ne si domethënë nuk ishte në shpejtësi edhe nuk ne për shkakun nuk u lajmëruam familjarët që do jepeshin këto dekorata që janë një merr një herë në jetë. Nuk merren gjithmonë çdo ditë, thua si edhe sot e bën një ditë tjetër. Neve familjarët ishim lajmëruar, megjithatë ju ishit të pranishëm. Sensi ishte i mirë. Neve, domethënë, unë isha e pranishme, mora edhe në dorë pata dhe kënaqësinë tamam në dorë. Edhe më bë qefi që Ismail Qemal Bey Vlorës ju dha urdhri i flamurit kombëtar.
Urdhri i flamurit kombëtar, një çmim apo një dekorim që ndryshon dhe nga firmëtarët e tjerë, janë 40 firmëtar në total, edhe Ismail Shemali ishte, po të themi, si udhërrëfyesi i tyre, si udhëheqësi që i dha gjatë gjithë kohës drejtimin e dur këtyre firmëtarëve apo të gjithë kombit shqiptar. Si keni ndjerë këtë vlerësim? Jo, ma unë jam, është hera e parë, të them të vërtetën, ne si familje, është hera e parë që kemi ndjerë një kënaqësi që u bë një gjë. Të them të drejtën, u bë një gjë se nuk kemi, do më thënë, të thashë edhe një nuk duat të flasë, nuk mos am... Le të nërmizojmë më të bukurat, e thamë edhe pjesën e cila... Të pak të thashë një gjë e bukur u bë, edhe për të gjithë të tjerët, për 40 firmëtarët, se janë vërtet për të admiruar, për të admiruar dhe për të njohur të gjithë neve dhe breziri, sidomos të njohi se Shqipëria ka pasur vërtet bura që është për të respektuar edhe për të njohur rëndësisht, për të njohur thellë. Më thënë duhet... Ariana është 100 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë, që do të thotë një vit i gjithi, me 12 muaj me 365 ditë, i cili do të ketë aktivitetet herë pasershme, deri tani kanë kaluar 6 muaj e disa ditë, kemi kaluar gati-gati edhe mesin e muajit korrik, dhe kemi pasur një vëmendje shumë të madhe ndaj firmëtarëve apo pasardhësve të tyre, dhe aktivitetit e kontributit që kanë lënë për shoqërinë shqiptare dhe për historinë e kombit. Por kemi edhe 6 muaj të tjerë që unë mendoj se do të finalizojnë më fort, do të vinë më fuqishëm me aktivitete të ndryshme dhe do të muaj e gjithë kjo besoj në nëntor, në 28 dhe 29 nëntor. Cilat janë pritshmërit tuaja? Duke qenë në kontakt me të tjerë familjarë të firmëtarëve, me të tjera aktivitete të tjera? Deri tani të them të vërtetën, domethënë nuk kemi në një... Nuk kam në një... Shof, nuk shikoj në një vlerësim të mamë si që është bërë. Jo se jo, domethënë ka... Nuk e prisni që për një vit ju bileti ishte... Nuk kam, ka ikur domethënë gjysma e vitit të dhe shumë vakët, për mua shumë vakët. I shala kanë plane të bukra, të pak të bukra se nuk po i bënë... Atyre t'i jepet njerë digniteti dhe t'i jepet ajo që meritojnë ata. Ajo që meritojnë venditura. T'i jepet ato, domethënë, si mund të them, blersimi moral, që ata të shkojnë aty ku e meritojnë. Ariana, jeni e para, e cila keni hapur si parin e cilit të dokumentarëve firmëtarët, e cili është realizuar në këtë 6 mujor të 2 të sezonit më gjesë ju e këtu në Planet Televizion, e në fakt, duat ju pyes, ju kanë ngelur diçka pa thanë në intervjisën e parë që ne kemi bërë, kemi folur disi për kujtime tuaja, për familjen tuaj, ato marrëdhënie që kishit, kur baba juaj ju fliste për të, pra, unë duat të di se çfarë ka mbetur, e vakët apo në një skuq të errët të mendjes tuaj, dhe e zbulojmë së bashku këtë moment. Kam betur, për të betur janë shumë gjëra që nuk mund të tregojnë dot me një emision në mësime shu se është një jetë të tërë. Faktikisht ne jemi rritur me, jo vetë me figurën e Ismail Shemalit në familje, ne kemi një stil ose një loj edukate që ne jetojmë me, jemi dhe krenar që i kemi pasu, se kemi pas figura që vërtet jemi krenuar në familje. Më të nuk është vetëm Ismail Shemali, Ismail Shemali ka pasur gjyshin e ti që është vrarë për këtë qështje, nuk flitet shumë, është gjyshin e tia që është vrarë për qështjen e vatanit. Dhe unë duat të them dhe këtë të them pak, sepse më... Neve nuk e kemi, se gjithmonë i atribojnë të ligat, ose të që në ndodhë neve në shqiptarve, i atribojnë armiqve tanë, do më që digjojmë si komente neve në shëqëri vetë. Faktikisht neve vetë, si ku nuk kemi një gjë, një ngërç neve vetë, që duhet të lirojmë dhe duhet të shkojmë atje ku duhet, sepse nuk në gjenë, nuk kemi të keqen nga kjo gjë, që të vlerësojmë të parët tanë, figurat e kombit, nuk është asë një herë e keqe, është gjëja më e bukur, njëri u dhe mëndë të njofi vetë vetën ka ardhur. Dhe më falë, se më pyete që ka ngellur, është kjo një gjithmonë që më vjen dhe keqë, sepse për këta, nuk disi të them, dhe më thënë, për ata njerëzit e shenjtë, njerëzit e mrekullueshëm të vëndit tonë që bënë, arritën këtë, finalizuan gjithë çështjen, dhe më thënë, gjithë problemet që ka pasur Shqipëria, brez pas brezi, për të bështet, për kështë ata e finalizuan, nuk flitet shumë edhe për jetën e tyre private, dhe më thënë, neve të mësojmë diçka për ta. Për jetën jashtë politikës, jashtë politikës, ata sigurisht, ata nuk ishin vetëm si makineri politike, do më thënë që bënin politikë, edhe vetëm këtu rëtullohen, këtë që bëri mirë, që bëri keqë, kemi dhe një sens, nuk e di pse që duham të gjemë dhe gjërat negative, do më thënë, këto më asho, më ngele, do më për të flitet për jetën private, për shumë, Ismail Shemali kishte 9 fëmijë, e them Ismail Shemali sepse më është bërë dhe mua që ta shoh njerëzit, domethënë faktikisht mua kjo nuk
edhe më shqetson nga një, më duket edhe sikur... Përse, për plasja Ismail Qemali dhe Ismail Bejvlora, po flasin... Po ka rrasë e di, kam dëgjuar një pyetje nga një njerë që kur thash Ismail Vlora, e thash Ismail Vlora, se base këtë titulli Bej, tani se kur ti vëllon qik... Jashtë kohës, jashtë kohës. Ajo është titulli tyre që e kanë të tyre, me meritojnë. Kur them njerë Ismail Vlora, ka njerë si nuk e lidhin që është Ismail Qemali. Më është bërë pyetje konkretisht. E kuptoj. Më është bërë pyetje konkretisht nga dikush. Çfarë ka bërë, kush është ky? Po Ismail Qemali thash. Po si e ka Ismail Qemali në Vlorë? Domethënë jam ka raste që çuditem me këto. Dhe duhet i vën mbi emrin, nuk i vjet mbi emrin. Mbi emrin i tij saktë, është. Edhe ti dekorata, edhe ti dekorata do të më qemar. Nuk dua thash edhe një herë, nuk dua ti kaloj gjërat me kështu negative sepse e di që në bazë edhe nuk bëjnë me qëllim. Na është krijuar një në shoqërinë që sikur çdo gjë bëhet me qëllim, e bën këta, e bën ata, domethënë e kupton se si do t'i heqim këto, bën edhe sepse ne vimë pak edhe të nxituara, nuk e di domethënë si popull as i Ballkanit, se ç'a lexojmë, ç'a thonë, që bëjnë studime, që Ballkanasit janë pak kështu impulsiv. Edhe këtë dekoratën që morëm ishte me mbiemrin Ismail Qemali. Po Ismail Qemali ka dy emra. Si mund të lihet një person, një figurë në një dokument kaq të lartë, është dokument zyrtar i shkallës më të lartë, që i jepet një personi, është një certifikat, si mund të thuash, dhe nuk mund të jepet me emrin që njifet në popull. Ky, më thëmë, duhet jepet emri plot. Është Ismail, në momentin që ka vdekur, ka qënë Ismail Qemal Bej Vlora. Ismail Qemal ka dy emra. Nëme nuk mund të adhesh një person, të japësh një certifikat, një dokument, ka i të rëndësishëm me dy emrat vetëm, pa mbi emër. Është pak, janë gjëra që nuk duhet i bëjmë, nuk në takonë, se dhe nuk në takonë, se popull të bëjmë këtë gjëra. Duhet të vlerësojmë vetën. Në pozicionin që ju jeni dhe në vendin që jeni ulur tani, ju jeni si një familjare e ti, si një pasarse e ti. Ndaj unë duhet ndaj më shumë sot, pasi kemi folur në pjesën e partë të bisedës tonë, në këto pak minuta për pjesën zyrtare, për vlerësimet, për dekorimin, për bështetjen dhe dashurin që merë dhe nga populli ti, nga kombi ti, nga shqiptarët, duhet flasim pak tani për kujtimet familjare, për përjetimet familjare, për atë që është trashëguar dhe është rritur të kjo brez pas brezi. Sa breza jeni larkë ti? Jeni si më në kjo? Tani, unë jam vajza e nipit. Në më thënë vajza e... Në jeni stërmbesa. Po, vajza e djalit të djalit. Po duke menduar se kur nuk na intereson, ose në një biset që nuk na intereson, të o, stërmbesa, dhe më thënë... Unë jam shumë, e ndje vetën shumë afer, sepse baba im ishte një pitisht, dhe më thënë e kështë e gjysh, dhe ne e dim shumë mirë se sa duhet gjysh. Unë jam gjysh e vetë. Nuk ka njëri që nuk e. Unë jam gjysh e vetë, edhe, dhe më thënë, nuk kam afer. Fëmija e një pitim, dhe më thënë, unë e ndje shumë afer. Dhe unë jam fëmija e një pit të ti. Dhe më thënë, unë e kam ndje shumë afer gjithmonë dhe, jo vetëm unë, se ne jemi rritur gjithmonë, të thashe dhe njerë, ne jemi rritur gjithmonë me pranimin e tyre, në çdo moment. Unë edhe tani dhe me fëmijët e mi, dhe me nipin tim, është domethënë ne gjithmonë flasim në shtëpi për njerëzit tanë. Gjithmonë flasim sepse nga që i adhuroj. Aktualisht ju Ariana jetoni në Shqipëri. Po. Në Tiranë. Po, në Tiranë. Eksakt. A ka të tjerë familjarë që janë shpërhapur, po themi, në vendet tjera të botës, që janë larguar? Nga neve, nga ne. Brezat e afërt ismë që marë. Atëre, brezat e afërt janë vetëm gjyshim ka qenë këtu, në Shqipëri nga djemt. Domethënë nga djemt. Vetëm gjyshim, të tjerët kanë hikur jashtë, plus ka qenë edhe, dhe më thënë, babi im si bje nipi, edhe kanë qenë edhe tre nipa nga vajzë. Më thënë... Nga në vajzë. Po, nga në vajzë. Të tjerët kanë qenë jashtë të gjithë, vetëm neve jemi, dhe më thënë, këtu unë me vlezër e motra që dhe unë ata i kam jashtë, vlezër e motra të mi, edhe dy fëmijë të xhaxhait tim. Unë shikoj të kjo... Shikoj të kjo dhe vlerësoj vërtet një dashuri patriotike që e mbartëni ndoshta edhe nga prejardja tuaj, nga rrënja familjare, pema familjare. Nuk e di, si kam mbritur deri të kjo dhe si me ndoni, apo si e keni ushqyër, si e keni përcjell, si e keni edukuar të fëmijët tuaj? Si është kaluar brez pas brezi? Unë nuk them se patriotizmi është vetëm tradit familjare. Patriotizmi është detyr që duhet të ketë çdo njeri, është vlerësimi vetë vetës. Origina jote, atërë dhe më në qëfë se si e patriot, jo patriot, jam kundra komplet nacionalizmit, pëse duhet të tregojmë neve të tjerëve, të nëzirim flamurim, pëse duhet të temi ne ka jam krenar që jam shqiptar, neve jemi krenar, pëse të tregojmë të tjerëve,
s'kam dëgjuar italian që thotë jam krenar që jam italian, grek që thotë jam krenar që jam grek. Pse e bëjmë neve këtë gjë? Do të thotë nuk kjo s'më pëlqen. Neve duhet jemi krenar me vepra. Të tregojmë se kush jemi. Jemi krenar sepse jemi këta, të nxjerrim virtytet tona. Ju ti themi tjetrit, nuk mund të thuash një nënë që fëmia im është më I mirë se joti. Është e ke parasysh domethënë se sa, edhe kjo është ne se ku nxisim, kemi një nacionalizëm vërtet mund të jetë e bukur, por pak të negativ. Domethënë ne duhet të tregojmë botës ne unë them edhe këtë, ne jemi banorë të një globi të gjithë. Unë më konsideroj gjithë. Njerëzit jemi të ardhur gjithë në këtë planet. Po, në këtë planet jemi të gjithë, domethënë nuk ka çaj. Këto s'më pëlqen domethënë këto nacionalizma të kshu. Jemi shqiptar, vërtet ja tregojmë të tjerëve. Dhe të bashkëtojmë të gjithë, njësoj, nuk ka jemi po... Në kondin që ne kemi vëzhguar në shtëpin tuaj, kur kemi realizuar dhe intervistën, unë bajmonë që kishit disa dokumente me mjaft vlerë. A është dojnë ato dokumente të kenë në rëndësinë e tyre, atë peshën që ka mbartur dhe mendoj që në këtë qindë vjetorë është teksuar më tepër, i ka mbuluar ndoshta pluri kosë, por është momenti për të larguar nga këtë prur, për të pastruar dhe për të dalë në dritë të vërtetat. Sa kanë qenë të kërkuar ato dokumenta që ju I dispononi nga media, nga shtypi shkruar? Nga njërës dashamirës të historisë? Jo, të thashë edhe njërë, dhe më thënë janë të pakta, nuk dua të themë. Base bëhet në një, po dhe tani janë shumë të pakta. Në kemi shumë gjëra që nuk e themë se në base t'ingëllon keqë, po është një fakt që gjithë shëqëria me komësi shqiptare, për familjen tonë ka detyrim, sepse në janë bërë padrejtësirat për para. Edhe unë edhe që dua të bëjë, dhe... të ta them të këshu, nuk është se kam qef të dalë televizor, se mund mendojë të pëtën që kam qef, unë duat të, kam një detyrë, ka shi familjes time, që duat të tregojë, po, që duat të tregojë diçka që ata njërës që din të digjojnë, se kemi shumë njërës që din të digjojnë, edhe kanë ndjeshmëri, të marin verë, se që është bërë, është një detyrim gjithë shëqërisë tonë, me këtë, jo personalisht ka dhenë shumë për Shqiprin, ka dhenë shumë edhe jo vetëm për Shqiprin, sepse ka bërë kontributë edhe për kombet të tjera kjo familje, dhe më thënë, po të hapet historia të mamë, janë disa, dhe nuk është vetëm familje jonë, janë disa familje që kanë vërtet meritojnë të shikojnë, të njënë. Normale, Ismail Qemali nuk ka qenë I vetëm, a I ka kryuar qeverin e ti, qeveria Ismail Qemalit. Mirë, Ariana, ju thatë pëthuaj se gjatë gjithë kohës është njerë, ajo frima që diku në hares është lënë, nuk është përmendur ajë sa duhet, nuk I është dhe në rëndësia e durë, por nuk është shumë, nuk është vërtet shumë dhe për të vlerësuar gjithë dashuria apo vëmendje që ka marrë vetë nga populli shqiptar, sepse është ajë vlerësimi që publiku gjykon më drejt. Më drejt se çdo juri, gjykon publiku. Dhe në të rast, po vëmë në një paralelizim popullin. Nuk diskutohet, nuk diskutohet, nuk diskutohet. Ata njeri duan familjarët e tyre ajë shumë sa s'ka më, do më thënë, jemi ne që I duan ajë shumë është populli që nuk ka komend dhe mua vërtet më nga njerë duke menduar se jemi vërtet në situata që edhe duhem pranuar, sepse tranzicionet e këto nuk janë të kolajshmi, dhe më thënë, për të kaluar, në qofë se gjigjon, dhe më thënë, popujt e tjere e këto, dhe më thënë, nuk është e thjesht, neve jemi një popull që dim edhe të kemi vlera, dim edhe të përbalim, dhe të I kalojmë, po nga populli vërtet mua më jep knajsi në njerë kur se nga... Si shoqëri dhe në gjithë botën janë ka probleme, jo vetëm të nesën e themi nga njërë si është Shqipëria, që mua s'më pëlqen fare, dhe më të në kjo shprejnë. Në shdo vënd ka probleme të veta. Po, në shdo vënd ka probleme të veta dhe, jo, është një popullë vërtet që vlerëson, dhe mua më knaqë kjo, vlerëson, ditë vlerësaj. Dhe nuk besoj se ka fjalë më të bukur dhe vlerësi më të madh për të mbyllur një bisedë të shkurtër, të drejtë për drejtë, e cila ka shërbyer për të shprehur ato pak kënaqësitë, por për të shprehur dhe vlerat, për të shprehur të gjitha ato përjetime që ju ndjeni në këtë 100 vjetor të pavarësisë së Shqipërisë, që besoj se do ta ketë këtë atmosferë të përcjellë deri më 31 vjetor të vitit 2012. Unë ju uroj një jetë shumë të lumtur, shumë të qartë dhe shumë të qetë dhe në lidhje me dekorimin apo vlerësimet që janë dhënë para artës vetuaj dhe të falenderoj shumë që ke qenë me mua sot. Faleminderit edhe juve dhe juve sukseset. Më të ishme? Faleminderit. Njët. Faleminderit. Të nderuar të leshikues, kemi qenë me Ariana Vlorën, stërmbesa Ismail Qemalit në këtë bisedë drejt për drejt, këtu në mëngjes juaj, emisioni I fundit I këti sezoni televiziv, nërsa shkëputemi tani për pak minuta për të ritakuar mëtej me të tjera rubrika dhe materialet të përgatitura.